Kampi i gjadrit ku do të qëndroj një më shumë se 3.000 klandestin tashmë ka marrë formë. Janë 3.000 vënde fikse, është e mbyllur. I rrethuar me kangjela mbi 3 metra të larta, me kamera monitorimi dhe me sektor të ndarë është gati të presë emigrantët që do të nisen nga Italia në pritje të marrjes ose jo të statusit të azilantit. Gjithçka do të jetë në ruajtje prej forcave të rendit të Përtej Adriatikut. Kryeministrat Giorgia Meloni dhe Edi Rama monitoruan dy zonat në Shëngjin ku do të zbresin dhe aty do të qëndrojnë rreth një muaj. Në konferencë kryeministri Rama theksoi se u hodh baltë e pamerituar. Kam dëgjuar lloj-lloj gjërash që as nuk mund të imagjinoja. Kam lexuar lloj-lloj gjërash që as nuk mund të imagjinoja në mediat italiane se çfarë fshihet mbas këtij. Është komentuar deri dhe tek dhënia e tenderave për ndërtimin e qendrës malavitës shqiptare, ndërkohë që gjithçka administrohet nga pala italiane. Gjithçka, ne kemi dhënë disponibilitetin e shtëpisë tonë. Ndërsa Meloni shton se gjithçka ndodh si fushat kundër qeverisë italiane. Për të goditur, për sulmuar qeverinë italiane, goditet apo sulmohet edhe një partner ndërkombëtar, sepse këtu nuk po dëmtohet thjesht qeveria italiane, por edhe Italia si vend, po është pjesë e të gjithë përballjes që i bëhet qeverisë italiane. Rama shton se marrëveshja është shenjë e bashkëpunimit dhe nuk do të ketë asnjë të dytë me shtetet të tjera. Kur kanë ardhur dhe kanë thënë e bëjmë me Italinë, bëjmë edhe ne, kanë thënë jo. Ne këtë mundësi kemi dhe këtë mundësi që ne kemi mund ta shfrytëzoj vetëm Italia. Gjithçka do të jetë gati në gusht kur do të mbrinë emigrantët e parë. Sigurisht që dy strukturat janë të ndërlidhura me njëra tjetrën dhe do të jenë operative prej datës 1 gusht. Në fjalën e saj Meloni theksoi se emigracioni i paligjshëm është fenomen ndërkombëtar, ndaj theksoi rëndësinë e bashkëpunimit të gjithë vendeve të Unionit, por edhe për tetë.